Zyrat kanë bëjtë të zbrazta. Gazetarët e rubrikës nacional janë në tërën, por për punën e tyre, me nuk dhëtë hynë e funksion këto makina. Gazeta Express e ha për 8 vjetë më parë, po mërë fund, por për safin e redaksis, po njës një fillim i ri. Ne kemi vendosë të e pa degradimin e të mërshëm që kanë përjetu gazetat përgjësisht në Kosovë, e bashkë me to edhe gazeta Express, të më thonë edicioni i shtypur, kemi vendosë që të njëtat investime të orientojmë në web portal. Ideja për të kaluar online si pas kërqugut ekzistoi edhe më parë, por bindja definitive irte atëherë, kur kjo lloj medje dominoi më të madhe mbi atë të shkruarën. Gazetat i takojnë së shkumës, portali është e ardhmja jo vetëm Kosovë, por në këtë botë. Se periudha gazetore po përëndon, në thotë edhe Visar Berisha, drejtëru ekzekutiv në Indeks Kosova, bazuar edhe në një hulumtim rreth mënyrës se si informohen qytetarët. Radion edhe gazetat, njerëz që i përdorë më pak e më pak. Kohët fundit kemi pas një trend shumë të madh të rritjes internetit si burim kryesor i informatave. Bile trendi rënjes së lexueshmërisë së gazetave sipas Berishës, ka rënë dukshëm brenda një periudhe të shkurtër. Para 3-4 vjetëve 35% të njerëzve kanë lexuar gazeta të rriturve në Kosovë. Tash, herën e fundit kur e kemi marrë në dhjetor të vitit 2012, vetëm 20% njerëzve lexojnë gazeta. Dhe nëse kjo rënje vazhdon me kësi ritmi, atër fat më i mirë nuk i pret as gazeta tjera.